Komuniteti Mysliman nuk po gjen qetësi. Vetëm 2 ditë më parë, 4 anëtarë të kryesisë, 2 prej të cilëve nënkryetarë, kanë dhënë dorëheqjen në të njëjtën kohë, por arsye ende të paditura duke habitur të gjithë. Lajmi është bërë i ditur nga forumi Mysliman Shqiptar, të cilët e kanë publikuar në faqen e tyre online ezani.com. Nënkryetari Gazmend Aga, drejtori i marrëdhënieve me publikun Agron Hoxha, drejtori i Arsimit Altin Shima dhe një nga 4 nënkryetarë të rinj të zgjedhur para 5 muajsh, u tërhoqën që njëherësh nga detyrat që mbanin në Komunitetin Mysliman. Duket se kjo nuk ka qenë një tërheqje e paqë, por e detyruar nga rrethana të reja të krijuara. Dhe kjo duket edhe nga statuset në Facebook që kanë hedhur ish-drejtuesit e lartë të Komunitetit Mysliman. Është e rëndësishme që të ikësh para se të shtypesh mes katër mureve, pa marrë asgjë me vete, i shpronësuar nga gjithçka materiale. Duart në xhepa, fishkëllima në buzë, syt që shkëlqejnë nga dashuria që të pret pasikjes, shkruan Agron Hoxha, i cili ka mbajtur postin e drejtorit të marrëdhënieve me publikun në KMSH. Miq, prej sot nuk jam më punonjës i KMSH-së. Ishte nder dhe kënaqësi të përpiqesha për t'i shërbyer fes për 3 vite e gjysëm në KMSH. Shkruan ish-nënkryetari Gazmend Aga i zëvendësuar nga Ali Zaimi, që mbante postin e kancelarit në KMSH. Vetëm pak muaj më parë, në krye të Komunitetit Mysliman, erdhi Skwnder Bruçaj, i cili zëvendësoi Selim Muçën pasi këtij të fundit i mbaroi mandati.